Çështja është që në këto numra që kemi arritur dhe nuk i prisnim t'i arrinim kurrësi, se patëm dhe periudha rikthimit shumë të mëdha. Çfarë do të thotë për shoqërinë tonë? Çfarë kufizimesh na krijon neve si shoqërisë? Skema e pensioneve ka përshtymin se po na dështon disi. Një pjesë e madhe e shkollave po mbyllen, deg në përrethet e universiteteve sigurisht po mbyllen. Ku është fundi i kësaj plage? Shkollat është vërtet që Shqipëria ka fluks shumë të lartë emigrimi, ka pasur dhe vazhdon të ketë. Megjithatë, nëse ju përmbajemi numrave, mund të konstatojmë që flukset e emigrimit, sidomos gjatë 10 viteve të fundit, kanë qenë pak a shumë konstante, me disa luatje për periudhat caktuara, por përgjithsisht nga Shqipëria kanë vazhduar të ikin nga 40.000 deri në 46.000 deri në 50.000 qytetarë në vit. Ndërkohë që rreth gjysma e kësaj shifre vazhdojnë të kthehen. Pra, duke qenë çfarë duhet të ndodhem që emigrimi është edhe një problem ontologjik i shoqërisë, i një shoqërisë, shoqëria shqiptare, që ka një ekonomi në nivel të caktuar, që ka një përbërje demografike të caktuar, dhe që ka një histori emigrimit të caktuar. Pastaj, se sa emigrimi, në fakt, në hapat e para, emigrimi u perceptua, jo, thjesht u perceptua, për dhe u përjetua nga shqiptarët si një formë e lirisë. Bile nga studimet që bënim në ato vitet e para, vitet e para 90, pra rezultonte që tregusi i parë i lirisë që perceptuan shqiptarët ishte e drejta për televizor. Por problemi është që sa kjo liri dhe sa emigrimi është një zgjedhje, apo sa emigrimi është një zgjidhje e detyruar për qytetarët. Dhe këtu çështja diskutohet. Pra emigrimi nuk është thjesht një projekt që kërkon që për një jetë më të mirë, por emigrimi vazhdon të shkaktohet edhe nga pamundësia e njerëzve për të siguruar një punë dhe një jetë dinjitoze në vendin e tyre. Titulli i emisionit tuaj është Shqeto Kafe, kështu që do gjëra duhet i themi Shqeto, pra që sa për sa kohë që ekonomia e Shqipërisë ka këtë nivel që ka, për sa kohë që Shqipëria që në rajon, në kontinent ka një pabarazi të zhvillimit ekonomik, përderisa niveli i mirëqenies në mjaft vende të botës është shumë i lartë se Shqipëria, dhe jo vetëm nga Shqipëria do të vazhdojë të ketë flukse emigrimi, por pavarësisht numrave, pavarësisht shqiptarëve që ikin dhe pavarësisht atyre që kthehen, unë mendoj se nga pikpamja demografike dhe nga pikpamja e treguese në tregun e punës, ne nuk kemi arritur atje që emigrimi, flukset e larta edhe pse të emigrimit, pra edhe pse janë të larta në këto numra që janë sot, të përbëjë një rrezik për tregun e punës në Shqipëri.